Pas atentatit mafios në Rinas, policia e Tiranës i ka kërkuar zyrtarisht informacion autoriteteve spanjolle për të zbuluar lëvizjet e Gilmando Danit që mbeti i vrarë dhe mikut të tij Muçi Çalni alias Shiqeri. Autoritetet e vendit tonë kërkojnë të dhëna mbi qëndrimin e tyre 4 ditor në Barcelonë, por deri më tani autoritetet e huaja ende nuk kanë kthyer përgjigje. Blut kanë vijuar kontrollet në zona të ndryshme pas atentatit si në Tiranë, Kamës, Nikël e Fushkruj. Kontrolli u ushtruar në godina të braktisura dhe të personave të skeduar më herët, por deri më tani nuk është gjetur asgjë me vlerë për hetimin. 15 persona janë shoqëruar në polici, kryesisht familjar të viktimës dhe të plagosurit. 4 autorët që morën pjesë në atentat, 3 qitës dhe njëri shofer, kanë lëshuar breshëri nga 3 kalashnikov dhe një pistolet. Të paktën 80 gozhoje janë gjetur në vendin e ngjarjes, ndërsa krau djathi Emiliano Shullazit, Gilmando Dani, mori në trup mbi 20 plumba. Kurse miku i tij që mbeti i plagosur nga ky atentat ndodhet prej 3 ditësh në gjendje të rënduar shëndetësore, i intubuar në spitalin e traumës.